Mbrëma të nderuar, jeni me lajmet qendrore në Klan Maqedoni. Plani investimit të 6 miliard eurove nga Bashkimi Evropian në vendet e Ballkanit perëndimor është i mirëpritur nga liderët e shteteve të cilat ishin të pranishëm në takimin e sotëm në Shkup mes Brukselit dhe përfaqësuesve të Ballkanit perëndimor. Nga Komisioni Evropian dërguan apel të qartë se mjetet mund të shfrytëzohen në kushtin që asnjë vend të mos bllokojë tjetrin, ndërsa sekretari Shebas O'Brien tha se kushdo që përpiqet të bllokojë një vend tjetër do të përballet me pasoja. Bashkimi Evropian planifikon investime prej 6 miliard euro në Ballkanin Perëndimor. Prej këtyre 4 miliard do të jenë kredi dhe 2 miliard grante. Ky plan i Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesve të Ballkanit Perëndimor u diskutua sot në Shkup mes përfaqësuesve të Brukselit dhe Ballkanit Perëndimor. Plani parashikon që fondet e planit të jenë të disponueshme për vendet pasi ata të kenë zbatuar disa reforma. Plani ka për qëllim që të thjeshtojë procedurat mes vendeve të Ballkanit, posaçërisht në ekonomi. Nga Shkupi përfaqësuesit e BE-s dhe SHBA-s kërkuan që kjo ide të realizohet dhe shtetet të mos vendosin veto mes vete, pasi ato nuk sjellin përfitime për askënd. Në këtë proces, askush nuk do të vendos veto, secili vend do të punoj veçmas, por askush nuk do të bllokoj procesin, sepse ka çështje dypalëshe të pazgjidhura. Kushdo që përpiqet ta bëj këtë, do t'i vuaj pasojat. Ne kemi vendosur kusht në këtë plan të zhvillimit, nuk duhet të blokoni fqinjët tuaj. Ne duam që të bashkoheni me ne, ndërsa kështu mund të blokoni vetëm veten. Mos i blokoni fqinjët tuaj dhe do të bashkoheni me ne, por nëse blokoni, hyrja juaj në tregun e brendshëm nuk do të ndodhë. Për liderët e pranishëm në takim, ideja ishte e pranueshme. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se liria e mallrave nuk duhet të shndrohet në sponsorizim të sulmeve terroriste. Integrimi më i thellë dhe rritja e fluksit të njerëzve dhe mallrave kërkon edhe besim, edhe njohje reciproke mes shteteve, provendeve, institucioneve dhe njerëzve. E që rajoni i Ballkanit Perëndimor të integrohet ekonomikisht dhe që qytetarët të afrohen nevojitet që paqja me sundim ligji të mbizotroj dhe kërcënimet e sigurisë të pushoj. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić theksoi se nuk beson që dikush do të ndërmarrë veprime kundër dikujt, ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet i vendosin një plan të parë nevojat e qytetarëve të tyre dhe t'i lënë anash politikën dhe historinë. Ndihmës sekretari shtetëror i SHBA-s James O'Brien porositi sot nga samiti i liderëve të Ballkanit Perëndimor për planin e rritjes. Ai tha se qytetarët e Maqedonisë së Veriut muajt në vijim duhet të sjellin një vendim kyç nëse duan që të mbështesin bllokun politik që ofron vizion evropian apo bllokun tjetër politik që premton se do të gjejë një rrugë që vendi të ecë përpara. Ai shtoi se është drejt që VMRO t'u sqarojë qytetarëve se cili është vizioni i tyre për të ecur përpara. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut muajt në vijim do të ndodhen para një zgjedhje të qartë mes vizionit për të ecur drejt Evropës dhe diçka krejtësisht ndryshe. Kështu porositi sot nga Shkupi ndihmës sekretari shtetëror i SHBA-s James O'Brien, sipas të cilit vendimi varet nga qytetarët, ndërsa sipas pikpamjes së SHBA-s, qytetarët duan ta shohin vendin pjesë të Evropës sa më shpejt të jetë mundur. I pyetur se a janë të sakta informatat se faktori ndërkombëtar po u bën presion partive politike shqiptare për të nënshkruar non-paper me të cilin obligohen që të mos koalicionojnë me partinë e cila 6 muaj pas zgjedhjeve nuk do të zbatojë ndryshime kushtetuese. Zyrtari amerikan tha se nuk ka njohuri për këtë, por vlerësoi se do të ishte fair që qytetarët të kërkojnë nga VMRO-DPMN të ofrojë non-paper në të cilën do të sqarojë vizionin për rrugën përpara. Nuk di asgjë për këtë. Vlerësoj se varet nga qytetarët e Maqedonisë së Veriut që të zgjidhin për rrugën më tej. Vlerësoj se njëra parti propozon rrugë përpara dhe merr kritika sepse disa njerëzve u pëlqen apo nuk u pëlqen ai drejtim. Partia tjetër premton se do të mendojë një mënyrë me të cilën do të ecin përpara dhe mendoj se është e drejtë që qytetarët e shtetit ta pyesin atë parti për këtë non paper dhe ata të vendosin mes vizionit që din dhe atë që jepet si premtim.
Ndërkaq në konferencën e përbashkët me zyrtarin amerikan në kuadër të mbledhjes së liderëve të vendeve nga Ballkani Perëndimor për planin e BE-s për rritjen e rajonit, kryeministri Dimitar Kovacevski tha se plani për rritje është konfirmimi më serioz deri më tani nga Bashkimi Evropian se ata kanë plan konkret për integrim efikas evropian të Ballkanit Perëndimor. Unë e shoh planin e rritjes së Bashkimit Evropian si një lehtësues që i hap rrugën tregut të Përbashkët Evropian dhe rrjedhës së lirë të mallrave, shërbimeve, kapitalit dhe njerëzve. Ky kuadër i strukturuar, i përforcuar me mbështetje financiare, bëhet çelësi i integrimit të pandërprerë. Kjo e inkurajon miratimin e rregulloreve dhe standardeve të BE-s, duke promovuar integrimin si në rajon, ashtu edhe në BE. Kjo strategji e dyfishte e integrimit, jo vetëm që përshpejton procesin e antarësimit në BE, por gjithashtu sjell përfitime të menjëhershme, si rritja e tregtisë dhe investimeve, përmirësimi i konkurrencës dhe përmirësimi i lidhjes rajonale. Në samitin e sotëm në Shkup morën pjesë liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe dy liderët shqiptar Albin Kurti dhe Edi Rama, po ashtu pjesëmarrës ishin edhe përfaqësuesit e lartë të administratës amerikane e të Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës dhe kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti ka deklaruar se partia e tij nuk është regjistruar në Maqedoninë e Veriut dhe nuk merr pjesë në zgjedhjet e ardhshme në vend. Lidhur me atë, nëse partitë shqiptare duhet të kenë ose jo kandidat për president, Kurti ka thënë se këtë e vendosin partitë politike. Ai u ka bërë apel qytetarëve shqiptar për dalje masive në zgjedhje. Vetëvendosja nuk është e regjistruar në Maqedoninë e Veriut dhe nuk merr pjesë në zgjedhjet e ardhshme. Kështu ka deklaruar kryetari Albin Kurti, i cili u ka bërë apel qytetarëve shqiptar që të dalin në zgjedhje në mënyrë masovike. Lëvizja vetëvendosje nuk është e regjistruar në Maqedoninë e Veriut. Ne kemi aktivist, kemi edhe zyrtar të subjektit ton politik në Kosovë që vijnë nga Maqedonia e Veriut, mirëpo këtu nuk kemi qendër të vetëvendosjes formalisht regjistruar, andaj edhe ne si lëvizje vetëvendosje nuk është se marrim pjesë këtu. Unë dëshiroj që të ketë pjesëmarrje sa më të lartë në zgjedhje, sepse kjo i kontribon demokracisë. I pyetëm nëse partitë shqiptare duhet të kenë më shumë kandidat për president, edhe pse ai nuk mund të zgjidhet, Kurti tha se qytetarët dhe partitë politike vetë duhet të vendosin për hapat e këtill. Përket qytetarëve këtu, i përket partive politike që të vendosin se nëse do të kenë kandidat e kush do të jetë ajo sa ajo. Kurti qëndrimet të këtila i tha pas mbledhjes së samitit të Ballkanit Perëndimor dhe BE-s. Vazhdojmë përplasjet për qeverinë teknike mes LSDM-s dhe VMRO DPMNE-s. Deputeti Nikola Micevski nga Opozita Maqedonase thotë se formimi eventual i qeverisë teknike pa VMRO-n është amortizim politik, e ndërsa kryeministri Dimitar Kovacevski thotë se qeveria teknike është obligim ligjor dhe partitë politike, si nga pushteti ashtu dhe opozita, duhet të propozojnë kandidatët e tyre dhe të mbështesin ata. Afatet lidhur me aktivitetet e kuvendit si që ishin kumtuar paraprakisht mbetën të pandryshuara ka njuftuar nga kabineti i kryeparlamentarit Tala Xhaferi, pas koordinimit të sotëm ku nuk janë njoftuar detaje se si zhvillohen përgatitjet për formimin e qeverisë teknike. Sipas paralajmërimeve pas koordinimit të parë më 9 janar, përgatitjet për qeverinë teknike duhet të nisin sot dhe të përfundojnë me votimin e së dielës më 28 janar. Në koordinimin të kryeparlamentarit Tala Xhaferi rregullisht nuk marrin pjesë përfaqësuesit e VMRO DPMNE-s opozitare, kurse tani edhe përfaqësuesit e opozitës shqiptare, për shkak se nuk është pranuar kandidat dati i tyre për antar të KSZ-s. Nga 22 deri 28 janar në seancë plenare do të realizohen këto procedura: konstatimi i dorëheqjes së kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit, zgjedhja e kryeparlamentarit të ri, njoftimi i presidentit të vendit për ndarjen e mandatit kryeministrit të ri, zgjedhja e qeverisë, ministrave, zëvendës ministrave dhe zëvendës ministrave plotësues, si dhe konstatimi ndërprerjes së mandatit të deputetit dhe verifikimi mandatit për deputet të ri në njësinë zgjedhore PS.
Si pas informacioneve nga shumica qeveritare, dërheqet e kryeministrit Kovacevski dhe kryeparlamentari Gjaferi duhet të ndodhin në ditët para seancës parlamentare të caktuar për më 26 janar, kur do të konstatohen dërheqet dhe të zgjedhet kryetari i ri i kuvendit Jovan Mitrevski. Zgjedhja e qeverisë teknike duhet të bëhet të dielën më 28 janar. Burimet e kuvendit njoftojnë se deklaratat e fundit të kryeministrit Kovacevski dhe të BDI-s, si dhe paralajmërimet që vijnë nga VMRO-DPMNE-ja, mund të ndryshojnë rrjedhën e aktiviteteve formale juridike lidhur me zgjedhjen e qeverisë teknike. Në njoftimin e sotëm të shkurtër pas koordinimit nga kabineti i kryeparlamentarit kanë theksuar se Gjaferi nuk i komenton deklaratat partijake. Kryeministri Dimitar Kovacevski pas paralajmërimeve të VMRO-DPMNE-s se nuk do të votojnë për kryeministrin teknik, gjatë fundjavës deklaroi se vendet që sipas ligjit i takojnë opozitës në qeverinë teknike duhet të mbeten të zbrasta derisa VMRO-DPMNE nuk voton për qeverinë teknike. VMRO-DPMNE-ja njoftoi se mbeten në qendrimin që të mos votojnë për kryeministrin teknik, kurse këtë javë do t'i bëjnë publike emrat e ministrave dhe zëvendës ministrave. Sipas paralajmërimeve, BDI-ja nuk do t'i mbështesë propozime që vijnë nga VMRO-DPMNE për ministra në qeverinë teknike. Dje me qendrim të njëjtë dolën edhe nga Partia Liberalo-Demokratike. Qeveria teknike nuk do të mbështetet as edhe nga Lidhja Demokratike, sipas të cileve shumica parlamentare duhet të siguroj 61 vota për të votuar këtë qeveri. Qeveria teknike formohet 100 ditë para zgjedhjeve parlamentare që duhet të mbahen më 8 maj. Paraprakisht më 24 prill do të mbahen zgjedhjet presidenciale. Mandati i kësaj qeverie përfundon me zgjedhjen e qeverisë së re. Transportuesit e ndërmarjes për qarkullim publik në Shkup do të kthehen në punë. Kjo pasi në seancën e dytë urgjente të Këshillit të Qytetit të Shkupit u miratua amendamenti për subvencionim për 11 milion euro. VMRO-DPMNE kërkon llogari nga Arsovska për gjendjen me transportin publik, ndërsa kreu i qytetit thotë se sjellja e VMRO-s është për të ardhur keq. Këshilli i qytetit të Shkupit ka votuar për subvencione në vlerë prej 11 milion euro për ndërmarjen për qarkullim publik në Shkup. 25 këshilltar kanë votuar pro në seancën e dytë e jashtëzakonshme të mbajtur sot. Megjithatë, edhe seancës së dytë u parapri debati i ashpër mes kryetarës së qytetit të Shkupit Daniela Arsovska dhe këshilltarëve të VMRO-DPMNE-s. Maria Antanovska, para se të votohet amandamenti dhe vendimi për subvencione, tha se duhet të jepet mundësi këshilltarve që ta vizitojnë këtë kompani dhe të shohin me çfarë problemesh po ballafaqohet. Le të shohim se çfarë keni kundër që të mund t'i ndihmojmë që pas një apo dy muajsh të mos vini më tek ne dhe të përballemi sërish me të njëjtën gjë. Kryetaria e qytetit të Shkupit Daniela Arsovska tha se njerëzit presin që të votohet ky amandament për mjetet e buxhetore, të cilat në buxhet janë parapar për këtë qëllim. Është për të ardhur keq e turfshme. Shkupi nuk e meriton atë që po bëni ju. Shoferët e autobusëve do t'i kthehen punës. Këshilli i qytetit të Shkupit paraprakisht nuk ka miratuar subvencionet për NÇP, mjetet që duhet të përdoren për pagimin e pagave të prapambetura të punonjësve të transportit publik. Në seancën e parë të këshillit 22 këshilltar votuan pro për subvencionet, ndërsa 13 këshilltar nga VMRO-DPMNE abstenuan. Pas votimit të subvencioneve, transportuesit e NÇP-s vendosen që në mëngjes nga ora 4:30 të dalin në punë. Gjendja e krizës në burgun e Idri Zovës, e vendosur në qershor të vitit të kaluar, do të vazhdojë derisa nuk ka vendim për punësime të reja. Kështu ka deklaruar drejtori i burgut Zoran Jovanovski. Ai ka theksuar se bëhen rekonstruime brenda burgut, në të cilin ka dhe mbi popullim të burgosurve. Derisa nuk ka vendime për punësime të rregullta të policisë së burgut, do të vazhdojë situata e krizës në burgun e Idrizovës, ka deklaruar drejtori i burgut Zoran Jovanovski. Situata e krizës është vendosur në qershor të vitit të kaluar me qëllim të parandalimit të kërcënimeve dhe përforcimit të sigurisë si rezultat i numrit jo të mjaftueshëm të punonjësve në këtë burg. Derisa pritet pëlqimi i Ministrisë së Financave për punësimin e pjesëtarëve të rinj të policisë së burgut, Idri Zova aktualisht sigurohet nga Ministria Punëve Mbrojtshme dhe Armata e Maqedonisë së Veriut. Nga drejtoria e burgut kanë thënë se po bëhen rikonstruktime brenda objektit, por vazhdon të ketë mbi popullim të burgosurve. Se pravi rekonstrukcija, odnosno
Bëhet rikonstruimi, sanimi i disa dëmtimeve në repartin gjysmë të hapur dhe të hapur, kurse në atë të mbyllur janë objekte që i kemi trashëguar dhe atje përmirësojnë kushtet e akomodimit. Megjithatë, ende kemi mbi popullim. Këto komente u bën para nisjes së ngjarjes së sotme me titull Lufta kundër torturës dhe trajtimit jo human. Në qendra turistike dimërore Kodra e Diellit dhe Mavrov, ndjeshëm është rritur numri i vizitorve që kryesisht vinë me automjetet e tyre. Policia të Tovës ka bërë thirrje që pronarët e automjeteve në mënyrë të obligueshme të mbyllin makinat e tyre dhe në përulse të mos lënë gjë sende me vlerë, sikurse çanta, kuleta, celular, laptop, syze diellie të ngjajshme, për shkak se siç thuhet, sendet e këtilla janë cak i hajnave, të cilët duke thyer xhamin e makinës i arrinë qëllimit. Vozitëve gjithashtu tu rekomandohet që në mënyrë të obligueshme të posedojnë pajisje dimërore që janë obligim ligjor deri më 15 mars, të mos pengojnë trafikun dhe të respektojnë urdhrat e zyrtarëve policor në këto dy qendra turistike dimërore. Në fund të kujtojmë titujt e ditës. O'Brien porositi qytetarët e Maqedonisë së Veriut se muajt në vijim duhet të sillen një vendim kyç nëse duan që të mbështesin bllokun politik që ofron vizion evropian apo bllokun tjetër politik që premton se do të gjejë një rrugë që vendi të ecë përpara. Ai tha se është drejtë që VMRO t'u sqaroj qytetarëve se cili është vizioni i tyre për të ecur përpara. Kryetari lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka deklaruar se partia e tij nuk është regjistruar në Maqedoninë e Veriut dhe nuk merr pjesë në zgjedhje. Ai shtoi se partitë shqiptare duhet vetë të vendosin nëse duhet të kenë ose jo kandidat për president. Moti i keq u ka marrë jetën të paktën 92 personave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në disa pjesë të vendit qytetarët po përballen me mungesë të energjisë elektrike dhe ujit. Donald Trump duket se e ka fushën e lirë për të fituar garën për të përfaqësuar republikanët në zgjedhjet prezidenciale. Një nga rivalët e tij, guvernatori Ron DeSantis, u tërhoq nga gara, duke lënë tashmë përballë ish-presidentit ambasadoren Nikki Haley. Do gjithë lajmet në Klan Maqedoni, natën e mirë.